Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Receta me hudhra, e cila do të kurosë rrudhat e fytyrës tuaj, e thjesht dhe pa kosto. Gjithkush e di se hudhra është e mirë për shëndetin, apo jo, për shkak të vetive që posedon, ajo është vlerësuar si një antioksidant i fuqishëm dhe një antibiotik natyral, por a e dinit se për pos tyre, ajo mund të reduktoj rrudhat brenda një kohë rekord? Ja receta, merrni një thelpi hudhër dhe grijeni imët, më pas e vendosni në një enë, e kombinoni me një lugë mjalt dhe një lugë gjelle pluhur balte, e cila mund të blihet shumë lehtë në farmaci apo në dyqane kozmetike. E përzieni mirë dhe aplikoni në fytyrë. E lini të veprojë për 30 minuta e më pas e shpëlani me ujë të vakët. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.